Edi Rama ka maru, ka maru, ka maru. Që unë kam akuzuar tim atë për marrëdhënie me time shoqe dhe për atësinë e djalit tim, është e vërtetë. Është bërë e vërtetë. Siç është bërë e vërtetë që unë jam një konsumator kokaine, dhe fjala drogagji, drogagji, ik mor drogagji, o drogagji, është një refren që mua më ndjek si një vërtetë. Aruba. Edi Rama thot duhet t'japi llogari për Arubën. Nuk kam qenë kurrë në Aruba, nuk e di fare për çfarë bëhet fjalë se ka ndodhur në Aruba. Nuk kam dërguar kurrë njeri të shkojë në Aruba. Algoritmi këtë gjë e ka bërë përfundimisht vërtet. Siç është bërë e vërtetë që unë jam një kusar që marr pjesën time nga çdo gjë që ndodh në Republikën e Shqipërisë, është bërë e vërtetë. Janë bërë parellinj me shalë edhe me kremra. Ai që do të bëjë postimin më të fortë, ai që do shpalli katastrofën më të afërt, ai që do lajmërojë ndëshkimin më të egër, ai që do parashikojë fundin më spektakolar të kujtdo qoftë që është përballë, ai shpërblehet me njerëzit real, jo me profilet falso të ballibullistave. Ballibullistat kanë sasinë më të madhe të profileve falso dhe të ndjekësve të blerë. Po ndërkohë, pothuajse pa e kuptuar, kemi hyrë në një ferr tjetër social. Jemi në një laborator. Territor sfilate për një turmë që shkon të bllokojë aeroportin. Nuk e pranon dot askush më këtë. Vijnë njerëz nga Kosova, vijnë njerëz nga Maqedonia, vijnë njerëz nga territore të tjera për të shpëtuar Shqipërinë. Ne na duhen ata që nuk jetojnë tek ajo. Psh, psh.